A i pesë të dy? Po. A i pesë të mundin me femën tem? Po. Mo e shto? Edhe qët kartolin, ja jep në dorë. A u kry? E Lulën? Lulën që e në nëstone. Okej. Qysh bre okej o veç. Edhe Lulën e jep asoj çikës është me erë tem. Ec tash. E porët? Po, 45 të kanë, na u morën 5 euro. Ec more, ec, ec edhe mos harro një zemër, ja bën qështu edhe i thu pi shfalerit. Qa ke? A e qarë gishtën e mesëm të qej? Ec më se për tjetër edhe gishta tjerë, ec, ec, ec. Kopel. Për nënën e fëmijëve. Ma mirë të bojmë biznes ta fëmijë se do kompanitë internetit. E, me të vetë, a menove për prom? Për çka? Për, për propozim dhe. Po na dje më u njoftum, çfarë propozime? Që ka lidhe dje, sot? Për ty. Që të zemër të ka qu shfalire? Që do me që na lullën e këmë, veç të rëmu, numrin e kisha të. Po, qa është kjo? Kurgjë hiç, pa lidhje. Pa lidhje? Shfalerka ime Lauresh, që kjo lule është për me të falenderu për dje, ishe hot, ishe dalur tefteri, kiss, kiss, oh, oh, je, bang, bang, qa, dashuri yt, Agimi, kush? Kush është Agimi? Liridoni është një djali mahallës, muti. E një, e di sigur që ai është është i fiksu mas meje, non stop do me thonë bënë si sene. Sigur të mshef që të dikon edhe është të këshyrë. Po thua? A s'po beson, a? Qu, qu, hajde gjojna, qu. Hajde, leja atë lule se ko me di që i ka bo. E ka pordha naj sen. Qu, qu, hec. Headshot. Qysh nuk din që ta mja 3 vjeçor me i keq, që në ftyre pështynë edhe të këqyrë. Ik, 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 ik të nona atje, ik, ik. Liridon! Oh! Lauresha këm shpesha, si është jeta, nuk e sheh njeriun gat, po e sheh mas dënestra. Edhe bash kur s'ki qef dikën, kur s'e ke po moti bash qatëherë ki qef me po, edhe e sheh. Qysh je? Më fal, a munesh me lon pak vetë aver? Nuk munet me na lon vetë. Okej, qështu është princesh. Edhe ta kom qitë naftin atë dita, edhe pse po thojnë që edhe kam u shtrajtu, ama nuk besoj hiq. Po ne kam u liru, po thojnë. Po s'besoj se... A ke po qa është të bujroni? Do më thonë, herë është ka ngushtën atë ngushticën, herë ka e zgjenën, këtë ngushticën e humusit. Hërmuzi, ta qift humusi nonën. Okej, më fal. Hërmuzit. Hajde vish pak qëtë. Jo, hajde ti. E atë more po thëmë qëtu, he, O! he, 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 he. O, ka flak, ka dal, ka dal flak se i kam të mjellta, ka dal. O, ka dal. O, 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 Rëp ti qifsha. A bën mo qështu? A më qënë mo letra? o, o, fyti. Thujnë faj burimit? Më fal. Ja, po mos tanin. O, ka dal mëre. Mo dy e një dhe. O, Se shtikllën kryta ngulli, majmon. Mos më që lula mo. Qështu pe lojna, a? Ec, mërë se kur gjë se ka gjithë sa shi qohet, ec, se po t'kopi edhe ty, ec, ec ma shpejt. Kafsh me vlla. Qite gjoshin qitash, qite gjoshin, qite gjoshin qitash me njëherë, qite gjoshin. Me! Hina bire dhe me qëto të kom mytë këtë, kom shakatu. Jo, mos i mos i fol zarit, mos i fol zarit, mos bëj hile, e bir. E që më një zori jem ke? E, Që të gjoshe, Gigi, që të gjoshe? Jo, me nuk i bjen këti gjoshin. Qite, qite gjoshin, qite Ja, gjoshin. për foli dhe ti bire. Gjoshin, bëj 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 mos më përzi, lojë teme. Hajde se nis të bjen, hajde. Që, nis. E, Nish, nish, edhe në shkollë me gjithë, me nisha që të s'po ma dëmre diçka s'di çka kam. E, Më tani Gici, se që tash ki me fitu te? Jo, që tash, logjikisht, Gigja që të luj nuk fiton hiç. E, Bi, as matematikisht nuk fiton që të luj. Ale me mos vërtet, mos vërtet se lojë është kjo, çka ki o bir? Çka ki? Më tani mbe Gici, se edhe ty të kanë ra gjash nisha, hajt më tani. Po jo, po s'po më se mra me kap këto heq mu. Që? Ej. Po shka janë për engi se së kam a dënë diçka. Gici, Hajde, që, ta kom bë gati? Po, a? Po. O, Gici. Kërkësh, nuk kam ka bu si surprize. Mo, bre, Gici. Shkova. Kuk. Ja qeu nunin bori, Stina. Gjose. Me bo, mos me lon Gigjën me fitu. E? Komplet jetën ta shkatroj. Apo nin? O, lësha ma më veshin. Lësha ma veshin. Po, Lin. Po ti ku ke feme lesbike, lësha ma veshin. Lesbike, Ah! s'fol pa lidhje, më shele gojën. Edhe mos harro, me lon Gigjën me... Me? Me, me, me fitu, me lun Gigje me fitu. Qa ashtu? Ndreshi tash me fitu Gigja. Me fitu Gigja. Atlet? Ka i nis? Jo, mos tanin, mos lere, se qerë në komën, mos tanin. Ha qëtë. Ma shpejt. Që, që. Gigja po fiton. Deshta me dit, apo do këta ki çrregullim të identitetit ti? DID, a din që i thojnë anglisht? Edhe psikiateria? Jo, Ani më shele, pro. Krejt bre mu keni bo do psikologa, do doktora, edhe ato krejt me chat GPT. Sot, kur e shohin një fëmijë gjallnik, i thonë ka çrregullim të vëmendjes edhe të hiperaktivitetit. ADHD. A për para ati fëmijë si kanë thonë, a, ma kopil s'ka, majmun është shumë ko me mri ky n'jetë. Edhe prej anës tjetër, kur e shohin një fëmijë turt, që lun vet, nuk e nguc kërkon, i thonë është pak autist. A për para ati fëmijë si kanë thonë melaqe, shkurt shqip, edhe që aty ta kanë mshel muhabetin. Pa doktora, pa psikologa, pa kësi terapia 120 euro. Ani dhe mos u nxej se veç deshta me dit, a dim pse po sillesh ndryshe me tjerët edhe ndryshe me Gigjën. Gjithë qysh e ki me dita, Jo be veç nëse don. Gigjën e du, a këta tjertë janë krejt pisa. Edhe Gigja sot është me mu kërkush nuk guxon, as me fjalë, as me dorë me prek, as me fjalë me nguc. Ani dhe veç nuk mush me, me thonë që Gigja është i kthjellt. Qysh? Për Gigjën tha që ashtu a? Afrov, afrov. Afrov. Po jo, jo bre se s'menova. Uj. Ku që ka ndodhe? Po di ma din që ndodhi. Me bje. Po është një plok, 3 minuta para se me dek, tha, u e vlat, po ta lu amanet, ma ti senet. Edhe desh, apo? Jo, unë e veç i bësha shoshni se dej se erë djali vetë me marrë. E, E moj lop, e moj lop. Atlet? Djem, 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 edhe qikë zoj, u bo zës dita. O, ishala që ka bo vaki diçka lamit. Çfarë lami mëre liri donit? Që u bë? E kanë rreh birë. Okej. Sigurt e ka lyp doni. Po maresh. E ku ndodhi përleshja? Para një 15 minuta birë. Fort e këshin rreh birë. A e po e vetja? Jo, veç me të nime kështu. Kjo ku, që ta, që ta snicat, biri din senet para se me ndodhë, do me thonë, që ashtu janë snicat, kësi, snitch, snitch, bitch, bitch, KGB, bashkëpunëtori armikut, snitch, pa vlera, Boll ma, spion. boll. Snitch. Birë. E. Do të me shku me po liri donin birë gjithë qysh minet ngat. Unë e shkova birë. Gjigj, He? ki fitu? Kë- Une? E, po që të fitu. Bravo, bir. E, më në birë, thashë, unë e luj këtë loj mate, më së shtyti me mu. E, Gjigja. E, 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 që ki maj? e, Kërgjë kiq, fe ashti natin. Ha, po. O, mirë, ti e ki fitu qëtë lojë edhe tri lojë më që se lojë, krejt i ki fitu. E fitoj me lë se i pëlqen zëri të më Bravo, mirë. Bravo. Super. Ej, mirë, do të me shku e, me minimu Liridoni. A din, mu të është për gjyna, gjyna. Mirë e ki. Hajde. Mirë e ki. Giq, shumë e ki zemrën e mirë. Amo, kujdesu për vete, Giq, se më ndodh naj çka në mërzit, na. Ku, ku, ku që ta shpusem. A po kishë po kona? Po kishë, Giq. Veç tani se unë e një, Chuck Norrisi 2, ai ka dek, e, të najtë Van Damme treshi, Bruce Lee i hin me një, më duket të nëj Van Damme, Dul altia e diq Bruce Lee, ha? Giq. Ah, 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 aj na, ah, O, ku, ku. o, ku, ku, Ma, më shka, më shka ka drita, birë, si janë ato shkolla për ty? aj na, o, ku, ku, oh, Se hec birë, ja bojmë gurin për nërmirit. oh, oh, diq, aj na, o, ku, ku, o, një hamburger, bre, një hamburger, bre, o, një hamburger. Po po shara për të në s'kam para, birë. O, ty, të shkurtoft jeta, diq me 20 cent xhep ti. Ku ku birë? E s'ka shkel treni, a? Që ti ku ka buvën e? Ja, ja, birë, e ka shkil, e ka, e ka shkil. A me dina i kamion, e ka, ai, i zjarrfix, a me e ka shkil. E sa veta kena birë? Prit, prit se unë ja qëlloj, unë ja qëlloj. Si mbas kalkulimeve të mia, birë kanë qenë tre persona. Për dy kanë sjellë sigur, kështu i treti ose ka i, ose, ose u kun të e mojt këto e ata dy kanë sjellë. Përfundimisht dy persona kanë sjellë. Ngove birë që shma lunë mjekun ligjor, po më lujti botë dhe pa leu prep mshele, bre ti mshele. Moje që ti? O, që e të bo bre birë, që e të bo bre birë drejt, që thonë, po mësë mace nuk rrit me, o birë, o, më mbore. O, ma kanë lënë amanet një motë senet be birë. Birë, qysh personet pas kanë shti në kallabllak, pa mujte me njoft naj këngë, kush ke? Birë, e njofte naj këngë, kush të ka sjell? Birë, se po më duket pas ka shurdhu të sjell, e njofte naj këngë që të sjelli, që të rren. Mos bërtet ai lo, mos bërtet se po të ni. Lauresha, birë. Ai, Ane, ane, keshni, keshni. Luni, koqe, luni. Luni veç pas zillke pas me kone Dragodanit. E Dagestani ta qip Dragodani në unën. Bje pse speciet një kësi uje që për drejtat burave. Ane, ane. Keshni, keshni. Keshni veç. Liridoni vogël dine që për herë të parë në jetën e vet. Të bëjsh me ko nevoj për juve. Po du mi dhim të vazoj që bëm dhe mu. Birë, a që kujt jam ti senet? Boll bre, o arkitekt, boll more mo. Të bje, ngëm ti mu. Femna lenduhet ma shumë të emocionalisht. E kom unë një ide qysh mi ha shtryll emocionit, krejt mi sagatu krejt. A pëdim? Ngo, ngo një ide. Ti del, edhe i tu hit. Po të paralajmëroj që me bo mi hjek të syza, të lëndaj. Se besaj. O, Borku! Thash, pi qes syzat ma mirë se edhe pak mi lanë, muj me të lanë shtatë zanë. O, më fal, a muj me të thonë diçka? Mua? Jo, ty, që ti së për mashkullit afër teja? Fal, po ta jep lejen, lirisht. Fal, ka. Kesh të vrapu shiknaj, edhe të pash prej mrapa, edhe thash, oh my god, e pash mashkullin ma të bukur në planet, du të me kani ime, edhe erdha, më duket rash në ty u dashurova. A mos ma pe këto të beshikut për mas rafë që e kam? Po, që ato? O, Buarku, si e normal, o. Liridon, apo më lena? Më fal. Po zemra Liridonit shkoi në kahjen e kundërt. Noshta, noshta, edhe pe martoj kejt. Qysh? Të dashur të pranishëm. Sot ky çift po fillon një aventurë të re për ta ndarë dashninë, shtratin, letrat e WC-së, pordhat nër çarshaf edhe erën e gojës në sabah. Liridon Latifi, a e pranon për grua këtë kalimtarin e rastit? Po. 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 Dhe vetëm po. Kalimtare e rastit. Ermira. Armira. Ermira. Ermira. Ap. A e pranon për burrë Liridon Latifin, a.k.a. Liridonin e vogël? Ap, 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 edhe 100 herë ap. Me gjithë këto poja dhe opa, ju shpalli burrë dhe grua. Urime, urime për çiftin, urime. Shumë dashni, shumë seks, u kupshit, u shkërdhefshit fort. Këtë aplauz e ki për planin e të shkollë që e paske. E, vele be bir, e, Po të planin pak si më të din, s'pedi. A pak si mut, a një hajt bëni birë, ti pak ma mirë, hajt bëni një mut ma të mirë. Ka dale bre, ka dale se dhe sa të vjen ideja, prit, prit. Ka dale. E, kush ke që jo Ermira? E? Ermira. Ajo motra jem birë. E sa motra i ki në total, o birë? 12 birë, a din që i një kështu pi një none. Ej, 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 mua kam dham, o shkërdhota. O shkërdhota, mu po më dham. E kam një plan. Një super plan. Një super, super, super plan. Plani! Super! Mario! Super Mario! Luigi! Daichi! E, për kënë ke plani? Po më dha më mirë mu. Të ka dole be bir, ka dole, shtash e gjej planin pret. E... E harova, ka dole. Ngo bir! E gjeta! E gati. Po giq. Hej, hej, a pe hek qit metër, a pe hek qit metër, mo bollu bo, ja kallzo diçka të hajrit ja le. Hani ti, hani, që, që, që pjo kallzoj. Gani. Frije. Frije, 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 frije. Frije, frije, ma shumë frije. Desa ti ka pangina. Fol! Fol, maj? S'pët një. Fol maj se, kur gjë zjem dhe ti, sa po du? O Giq, po nuk mundet me fol se ja kena lidh gojën. Normal, Gigja të mshel gojën. Shumë fjalë të mira kom ni për ty. Fjalë të këqija be Giq. Shumë fjalë të këqija kom ni për ty. Po kush farë çike e keqe të ka këshe? Puh, farë çike. Shumë e keqe me jeti? Kryja shpinën? Kryja, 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 kryja që aty ku nuk i kryhet. Që ashtu? Jo, që të ku i kryhet, që të pi kryhet, mos ja kryhet, që të, që të, që të kryja. Që ashtu? Fort, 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 fort. Hm? Që ashtu, që ashtu? Hajde! Që po du? Shpet një mëj? A të diçka? Ha? Giq, A t'ja hiki shaminë është ta mundet me fol ma mirë. Ti të hëngë që shaminë, a pudhim që tash me njerëz të, ha? Krejt për qërëm. Jo, jo, Gice, kena orë këtë për punë. A të thiri viktimën? Thire, po, thire viktimën! Viktim? Viktim! Olo! Është që kjo? Po vetë që kjo është. Po vetë, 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 se me kondi ishte më konë vi. Hajde! Hekja shamin. Edhe çorapet. Shpejt, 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 hajde, mos bloko! Hajde. Desha, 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 qashtë. Thuj e du Liridonin? E du Liridonin, thuj. Qashtë? Thuj e du Liridonin, du mu martu me ty? Panikot më në shkallëzë, seriozisht në vakt kena, abden veç thuj që tash, moj giz, unë e vi me një herë, abden, se di qysh, po ma gjigov me qitë s'kena, seriozisht, unë e po heci valon, jeve bu bajat mu bo. Edhe mu mu cikleshin, kom të cikluti këto. E i them, edhe më ka gjigov, edhe të nej du me dhezë një mereng, edhe dale abden. Shtit. Pse parë që më frymë virë pa lidhje? Pse parë që më pirë frymë pa lidhje, mu jetë ma marrë frymën. Po më dha më birë mu. Mua ka më dha më birë, apo kupton, po më dha më birë. Edhe mu po më dhe më pirë, po që 15 minuta nuk kom rengë dhe sens po them. Ej, Më falë, Gice, pat kolun, qa merre? Faleminderit, e. Apo kesh apo kanë se shpini? Jo, po kesh, Gice. Apo a? Uj. Me ma e mirë. Mirë, Doni. Ti që shia, po të dhem? Kur qysh po vëllai, po më dhem. Po më dhem se nuk po ta pare me mbledh dhe borna. E po më dhem. A mos ki që të më më gjetë një 50 euro. Të shkoj dhe në banatore, bërë se s'po nuk po ka lëmë pa borna. Ja, valla, Doni, s'ka ma son. Të qifsha robt. Doni? Shefit, shefit, shefit se s'ta ka qitë rrugën. Po shefi, valla, Doni. Bir, bir, a ka mundësi me, me propozu një ideon? Po fol me birë, fol, masi më ka orë dita edhe ty birë, me të dhonë ideja te, që ja nonën, fol. Po që je nonën, bro? Po o birë, o biro, biro mu është Po dhe të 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 dhim, bir, ty, mu, po të dhem, pe kuptojna këtë sen. Me ide, ma. Bir, unë e kisha thonë me shku me kërcnu. E, që, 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 e me na ve krejt ve ajo? Jo, laureshëm bre bir, po frajerin e saj. E, okej. Mu edhe që tash me më rebi, unë e se snikur që... Unë jam për. Edhe unë jam për. Gic, ki kujdes ti. Më shtani në zemre. Më shtani në se gizë është i port si guri. Qale guri gojën ma pish portën. Po kishe po koj. Po kesh, Gic. E po tërmi. E bir, unë e bir pe kërcnaj, ju i sjellni. E, më s'po të dhem barki ty, snitch. Shuj, gënë djem, gënë veç pak. Ah! Unë e rrehi me fjalë, ju i sillni boksa, okej? Se boksat kalojnë, a fjalët nuk harrohen kur. Si ka thonë e dhelpna, fjala është më e rëndë se guri që peshon vend vet. Mirë, unë e penemi edhe pjamati pulsin. Heke, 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 heke se të ditën a ke tranu me të. Heke, dul, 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 bir, bir. O, kudra e vogël! Ka je nis kështu kudra e vogël? Me gjujt bërlogun. Berlogun e gjuj une. Ani ore, faleminderit. Oh, mu. A din që kena më të myt. A din që kena më të bo për lese. Kena me të bo për lesë, e gji. Po e tha gji, qëtash. Oh, shihe, shihe, kush o ka vjen, sorra e bardhë. A din që kena me ta rreh frajerin, kena me ta shkuq. A din që këtë çdo dhim që me keni bo. Këtë kena me ta bo për spital frajerin, kena me ta mytë, a din? Apo djem? A? Apo? E, që... E merre se hajgare, boni, e djali. Gë. E. Okej. Unë e gjuj këto. Unë me ik, ju, mas 30 sekunda vlodhna, edhe u më nxeni. Kështu që, nëse e keni bo plan me sill, sillni, nuk ka problem. Mos më sillni kresë mo, që në konë dhe dika. E të skapi këtë bërllog edhe gjuja. Okej. Edhe sytë mos i shoh mo këto. Okej, okej, mutram. Merë mësim edhe te. Het thash, het. Kishte në masë, më që... S'po kesh. S'po keshet. Këtë gjëshi. Kë... Mish. Mos kesh. Se? Shihet atje. Këtë i po më shumë. Hajde dhe ljatë. Ti zjarë një po të qorësë. Pra një zhvajë Ta në konë Ingushlon ka pas. Jam. U kry. Gjori jam. Dë, janë. Hajde. Hajde. Djem, e dini që ka ndodhë se s'dita djem. Që ka ndodhë mirë? E dini që ka ndodhë. Hajde, më falni. Po Djem, e dini që ka ndodhë se s'dita. Ku isha si ka po vakiti që kaluamit. Gjithë me djem, që kënejtë. Djem, djem, djem. Zë s'dita, zë s'dita. Kjo isha si ka po vakiti që kaluamit. Jo bre, lomit be biri. Ja, ja, të kënë të vjetë. Do të të se hupe i shkon... Ku mos me kesh, më kesh. Ha, ha. Piti unë ja që lej. Piti. Dy centimetra ka bërtit. Që e të bo, vjetri që thonë, që e të bo. Në gjysi ki. Kalimtare e rastit. Ermira, Ermira. Ermira, Ermira. ap. A e pranon për burr Liridon Latifin, a.k.a. Liridonin e vogël? Ap, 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 edhe një që në ap. Me gjithë këto poja, ju shpal burr. Po kom kesh. Qysh? Të dashur të pranishëm. Qysh? Të dashur të pranishëm. Tri! Mos kesh. Shumë e mirë ka qara, kështë më opet. Po, hajde të voj po.